Kujdes, këto janë shenjat e horoskopit që rrezikojnë të ndahen në gusht. Këto janë shenjat e zodiakut që do të jenë më të prirura për t'i dhënë fund lidhjes së tyre në gusht. Luani. Luanët kanë karakteristikën e të qenit një shenjë fort, që e bën personalitetin e tyre dominues. Për fat të keq, tani jeni duke kaluar një krizë në marrëdhënien tuaj, ku ka shumë zënka me partnerin. Gushti do të jetë një muaj vendimtar, ku do të përcaktoni nëse ja vlen të vazhdoni bastin për atë dashuri edhe të përpiqeni të jeni pak më të kuptueshëm, apo do të jepni fund se ndiheni tashmë të lodhur. Në veçanti do të ketë një situatë që do të sjellë shkakun dhe do të filloj të sjellë problemet e së kaluarës, dhe kjo mund të çojë deri në fund të marrëdhënies tuaj. Dashi. Ashtu si Luani, Dashi merr një pozitë dominuese, pasi zakonisht është një shenjë e udhëheqësve. Tani për tani ndiheni sikur jeni bllokuar pa kontroll. Gjë që do t'ju bëjë të vendosni që të jeni të lirë më në fund. Kjo do të jetë arsyeja kryesore për shpërbërjen e dashurisë. Binjakët. Megjithse binjakët duket të jenë të fortë, tani po shpenzojnë një moment trishtimi të madh, duke bërë që të shtohet një dozë lartë e melankolisë dhe indiferencës nga ana e partnerit tuaj. Kjo indiferencë do të shkaktojë që jeta juaj emocionale të konsumohet, e kjo do të bëjë që ju të ndaheshit plotësisht. Por po, ju ende mund të keni mundësinë për të thyer monotoninë dhe për të rimarrë dashurinë.